Kam në një lidhje në këtë moment për të folur për sfidën e kombëtares, por edhe për startin që merr kampionati shqiptar, Ylli Shameti, ish futbollist dhe trajner futbolli. Shameti, faleminderit që je pjesë e programit. Faleminderit ju, Rufus. Shameti, ta tregojmë pak edhe për shikuesit, duke qenë se ka një perceptim për futbollistët që nuk e përfundojnë asnjëherë shkollën, një nga shembujt e rrallë. Po, ke... kam baruar po? Inxhinieri. Inxhinierinë e ndërtimit. Okej, okay, se doja ta thoja këtë fakt patjetër, duke qenë se perceptimi që krijohet për futbollistët është që mendojnë vetëm për futbollin. Ti ke menduar edhe për profesionin që do kishe pas futbollit. Megjithse ke vendosur trajner apo jo tani? Po, pa diskutim. Në fillim ka qenë gjithmonë shkolla prioritet, si të gjitha familjet shqiptare që japin prindit atë sforcën e madhe maksimale për fëmijët. Edhe sporti ka qenë në plan të dytë, në të drejtën. Pastaj e parakaloj shkollën, edhe tani për momentin pas gati 20 vjet eksperiencë në futbollin e luajtur, besoj që i kam edhe ato dëshirën dhe pasionin më shumë në përpush. E kuptoj qartësisht, edhe ne të urojmë suksese si në futboll edhe si trajner tani edhe në inxhinieri, pse jo një ditë. Si të duk kombëtarja mjetë, fitojnë ndaj San Marinos dhe japin një rëndësi shumë të madhe tani ndeshjeve të tetorit me Hungarinë dhe Polonin. Që San Marino nuk ishte një nga ato ekipet që ne tregojmë forcën, por ishte një nga ekipet që trajneri bashkë me lojtarët mund të rritin ato gjëra të tyre psikologjike në sensin pozitiv për të parë ato dy ndeshje që kemi më kryesor në fetor në Hungarinë dhe Polonin për të betonizuar vendin e dytë. Dhe kjo ndeshje djeshme ishte shumë e mirë për ata lojtarë që nuk kanë pasur shumë minuta në këmbë, për trajnerin që mund të provonte shumë lojtarë në vende të ndryshme të fushës, pa diskutime dhe për pjesën ofensive që pritës të vërtetës, shënuan gati dhe gjithë, dhe një rikthim i Roshit në krah, besoj që me Aspisin tregon që vërtet ka 10 vjet eksperiencë në kombëtarje shqiptare, por e ndihmoi shumë ekipin në momentin e caktuar. Do doja të ndalesha, duke qenë se kombëtarja absolutisht ishte një rezultat që pritej, domethënë e prisimi fitoren nga San Marino, do ishte surprizuese nëse nuk do merrnim fitoren. Po. Nuk e dëgjova, më falni dhe një. Okej, dua të them, një fitore e prisnim surprizuese dhe lajm do ishte po të mos fitonim ndaj tyre. Nuk as kush nuk e mendon dhe që nuk e fitoj në San Marino, që është vendi para fundit në listën e FIFA. Kështu që këto ndeshjet në shërbejnë, si që kanë shërbyer të gjitha ekipeve që bie në grupë, për të konsoliduar, për t'i dhënë më shumë minuta lojtarëve të caktuar, për t'i dhënë pak më shumë lishmëri atyre lojtarëve që kanë ardhur së fundi në kombëtare, dhe për të kolauduar akoma më mirë dhe për të rritur psikologjikisht për ndeshjet e tetorit. Por ne kishim ndeshjen e kthimit e kishim me Hungarinë dhe kjo u arrit. Besoj tani u betonizuam me San Marino dhe mendoj që i gjithë fokusi dhe të shpresojmë që të gjithë lojtarët që kanë pasur probleme atike, fizike apo dhe në formën e tyre jo të mirë maksimale të rikthehen në tetor me kombëtaren që të jenë në momentin më të mirë. Ju kuptoj qartësisht. Do doja të ndaleshim pak tek fillimi i kampionatit. E nisim me një sfidë te për të rëndësishme, si që është përbalja mes Partizanit edhe Teutës, por në gjykimin të në cila do t'jenë skuadrat pretendente këtë sezon? Po, më të avantazhuara besoj që janë ekipet që ka marrë pjesë në arenë ndërkombëtare këtë vjetë, se kanë tjetër ritëm. Pavarësisht se një pjesë e mirë e ekipeve të kampionatit shqiptar kanë ndryshuar shumë rezultat, por këto ekipe që kanë marrë pjesë në arenë ndërkombëtare mendoj që e kanë kolaboruar më mirë ekipin, kanë lozur më shumë ndeshje, kanë pasur më shumë formë fizike. Po që mendoj që Teuta, pa diskutim, Laçi, Partizani dhe edhe kush është tjetër, që morën pjesë edhe Vllaznia, që morën pjesë në Kupat e Evropës, pa diskutim që do kenë janë pak më të avantazhuar. Kurse ekipet që janë formuar tashmë me Dinamo që ka bërë shumë blerje, me ndryshim stafi teknik, pas shumë vitesh Superligë apo Kupsi që pati një handikap në 2-3 vitet e fundit apo dhe Tirana, mendoj që do jenë aty. Por mendoj që këto 3-4 ekipet që përmenda më parë që kanë marrë pjesë në arenën ndërkombëtare mendoj do jenë më të avantazhuara në si fillim të kampionatit. Dua të pyes më konkretisht për disa skuadra, për shembull, e pret Vllaznin të jetë në gjendjen që ishte sezonin e kaluar kur rivalizoi dhe humbi kampionatin vetëm për golavarazh apo mendon që do të ketë rezultate ndoshta negative këtë sezon? Pra e pret në të njëjtin nivel që ishte sezonin e kaluar dhe tjetra, a e pret Kuksin të jetë ai i sezonit të kaluar apo më i përmirësuar?
U mendoj që vllaznia ndoshta, nuk e di se si do jetë nga sezoni i shkuar, por mendoj që sezoni i shkuar nuk është se kishte objektiva. Dhe një ekip që nuk ka objektiva, mendoj që lojtari lozi më lishëm edhe e mori ajo rjeshmëria kampionatit që jo çdo ekip e merrte si favorite dhe kjo është gjë mirë për të hequr presion nga ekipi. Por me vazhdimsinë e këtyre dhe me ato paraqitje që bëri në Kupat e Evropës, mendoj që e ka atë eksperiencën deri diku për të arritur pak më tepër se ç'u bëri vjet. Kurse Kupsi, unë të thash, vjet nuk u fut në as në Kupat e Evropës pas shumë vitesh që kur është futur në Super League dhe ndryshoi gati totalisht ekipin me një staf të ri. E kam ndjekur në miqësoret, meqenëse unë kam qenë pjesë e atij ekipi, më ka pëlqyer mënyra se si lozi dhe fizionomia dhe besoj që do jetë start i kampionatit do ta tregoj se sa forcë ka ky ekip në vazhdimsinë e këtij sezoni. Shamedit, falenderoj vërtet shumë për lidhjen direkte sot në program. Shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe suksese në detyrën si trajner futbolli tani dhe jo më si futbollist. Duhet se Shamedi ka luajtur për shumë skuadra në kampionatin shqiptar, një kampionat shqiptar që vjen ndryshe këtë herë duke pasur parasysh faktin që nuk kemi më vetëm derbit mes Tiranës dhe Partizanit, por kemi rikthimin e një skuadre ku ka shumë tifoz, siç është Dinamoja, pra do të kemi 12 derbi këtë sezon, gjithçka do të nisë me një fit mjaft interesante siç është përballja mes Teutës edhe Partizanit, kështu do të startojë edhe kampionati që në fakt ka nisur me finalen e Superkupës, ndeshja mes Teutës edhe Vllaznisë. Ajo që vlen për t'u theksuar është se veç Tiranës, Partizanit dhe Dinamos, skuadra pretendente padyshim mbeten Kuksi që gjithnjë ka qenë aty përveç sezonit të kaluar që pati një sezon relativisht të dobët. Vllaznia duhet të bëjë të njëjtën gjë që bëri sezonin e kaluar për të rivalizuar sa më shumë të mundet në mënyrë që të mbetet në të njëjtat nivele dhe Teuta është kampionja aktuale, është kampionja për të mundur këtë sezon. Nuk kemi më një Skënderbet fuqishëm siç e kemi pasur vitet më përpara, që sezonin e kaluar tregoi oscilacionet e saj, por gjithsesi dua të theksoj që mbetet një kampionat që ia vlen të shihet duke pasur parasysh se sa shumë skuadra ka pretendentët. Mos harojmë që Laçi është gjithnjë aty dhe është gati për të marrë maksimumin. Pra 10 skuadra që janë gati të japin gjithçka në mënyrë që të fitojnë titullin. Do shtash dhe kampionati i vetëm flas për Ballkanin, nuk duhet të shkojmë më tej në Europë që të dhjeta luftojnë për të fituar kampionatin. Të dhjeta janë me shanse të barabarta. Ne kështu sot në fakt kemi mbritur në fund të programit. Kemi folur për situatën e rënduar në Tetov, kemi pasur lidhje direkte aty me persona nga Tetova, por edhe me gazetaren Alberta Ashani, u pas kemi folur për politike, gjithçka tjetër sa i takon aktualitetit dhe asaj që prek jetën e çdo shqiptari, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Situata e koronavirusit vazhdon të marrë një vëmendje të veçantë, duke pasur parasysh se si rriten shifrat jo vetëm në Kosovë, që kemi folur shumë, por edhe në Shqipëri, duket se situata mbetet e ndërlikuar me kryeministrin Rama që ditën e djeshme bëri një thirrje për vaksinimin e detyruar për studentët dhe një kategori të postatshme të tyre që duhet të tregojnë kujdes në vijim. Ajo që do doja t'ju theksoja është se në orën 16 do t'jeni me kolegun Thimi Samardxhiu në zona 0, teksa fillsa po të ndahemi së bashku, do t'keni mundësinë të ndiqni dhe inspektimin e kryeministrit Edi Rama në Laç për shkak të rindërtimit me pasojat që solli tërmeti i nëntorit në 2019. Mbashdo ndahemi këtu për t'u takuar sërish nesër në orën 10 në Breaking. Mirupafshim.